Ligji për mediat audiovizive në Shqipëri, pjesë e paketës anti-shpifje, është në rishqyrtim nga kuvendi, pas kritikave të shumta nga Komisioni i Venecias, i cili ngriti shqetësimin për gjobat dhe ndërhyrjen e autoriteteve ndaj gazetarve. Deputetja e Partisë Socialiste, Mirela Kumbaro, e cila drejton grupin e punës që po punon për të implementuar në projekt ligj rekomandimet e Venecias, tregon për Report TV se me ndryshimet e bëra nuk do të ketë kompetenca të shtuara të AMAS, e gjithashtu do të rishikohet dhe çështja e gjobave. Gjithçka që Komisioni i Venecias ka rekomanduar si pika që të rishikohen do të bëhet. Qoftë proporcionaliteti i gjobave, qoftë aksesi ose le të themi mundësia që kanë subjektet, portalet online që në rastet të vendimeve ndëshkimore nga Këshilli i Ankesave mund të ankimohen pranë bordit dhe më tej mund të ankimohen ose të kërkohet pezullim në gjykatë, mediat profesionale online. Do duhet vetëm të identifikohen, pa pasur detyrimin të regjistrohen. Nuk do ketë kompetenca të shtuara të AMAS dhe as do të ketë monopolizim të këtyre kompetencave nga AMA, përkundrazi. Përveç kompetencave, një tjetër shqetësim që është ngritur nga Komisioni i Venecias për AMA-n është devarësia e këtij institucioni nga politika. Janë tre organe kolegjale vendimarse, është Bordi i AMA-s, është Këshilli i Ankesave, është edhe Këshilli Drejtues i Radiotelevizionit Publik Shqiptar, të cilat në fakt në ligjin ekzistues sigurisht që varen krejtësisht nga parlamenti. Komisioni i Venecias kërkon të rritet kjo shkallë pavarësie. Unë personalisht e gjej shumë të mbështetur këtë rekomandim dhe grupi i punës e ndan, kështu që jemi duke rritur shkallën e pavarësisë në tekstin që po propozojmë. Konsultimi me grupet e interesit dhe gazetarët do të bëhet pasi të ketë përfunduar puna në kuvend. Faza e dytë është pikërisht dërgimi i këtij teksti të gjitha grupeve të interesit, apo organizatave të gazetarve, apo të shoqërisë civile. Kemi një bank të dhëna shumë të plot me grupet e interesit, që në kuvend, qoftë nga konsultimet e para, qoftë nga konsultimet me partnerët, do t'ju dërgohet që të gjithve, por t'ju kërkuar të përcjellin me shkrim pranë kuvendit, sugjerimet e tyre, opinionin e tyre, se si mund t'a bëjmë më mirë këtë draft ligj. Antishpifja e kontestuar nga grupet e interesit dhe institucione ndërkombëtare u votua në parlament në dhjetor të vitit të kaluar me votat e mazhorancës. Në opinionin e tim përritur në Shqipëri në qershor të këtij viti, Komisioni i Venecias vlersoi se paketa antishpifje nuk është gati për t'u adaptuar dhe karakterizohet nga një vakum i madh ligjor. Edhe presidenti Ilir Meta ka kthyer në kuvend këtë paketë duke kërkuar rishqyrtimin e saj. Presidenti pretendon se cënohet liria e shprehjes dhe e shtypit duke vendosur median nën kontroll politik.